flasim pak ultimin të ndë, sa mund të zgjasë gjithë ultimi? Jeni konsultu me dikën që ka po ma erët këtë rrugë? Po, dhe më janë dhe njës që kanë përvoja, nuk janë famë shumë, po I këmë shkrujt, kam bisedu, dhe më thonë, ma shumë, dhe më thonë, 70 dhe 80 km në ditë, e kam mesatarë që mëj me ba. Nëherë mëj me shumë, nëherë ma pak, po, dhe më thonë, që shkanë thonë edhe ta përvojët gata kanë, mos banë ma shumë se e konsumën trupin. Edhe më sot më gutë të këfunit kërkush, a I shumë I është me shku ma shpejt me ta, po, kur të konsumën këta diek vetin, atëre e lenë gjystë. Kështë që, ma mërë menja deri një vit, mund me shku. Një vjetë rrugë? Po. Wow. Nuk bëhet ma gjatë, ma shpet kjo punë? Do më dhe mund më bëhet. Do më dhe një vjetë që të prit me taku të doshur me se ka me bli një bilet edhe me shku me pa. Po, nuk ka lezet se në të shpet, a do më dhe... Kë, e jo që së pajtona me ty, one kësha prej me njerë biletën. Po, do më dhe shumë I që janë pajtu, e kene po edhe në komejnë të nësit, po. Do më dhe mund, në ashtu edhe ma shpet, në ashtu edhe ma, do më dhe ma gatë, po, në basë kalkulime vjanë një vjetë ose një mëtë mujë. Dhe për një me, pas ke punë shumë, pas ke përgaditje shumë. Po, për që to ka zgatë pak si shumë, një 2-3 mujë përgaditje, të isa, shumë I sa u konë pajisjevë.